shumë edhe, edhe tani jam pak I prekur, në fakt me thënë drejtën se kisha menduar që me kohën e kur rritemi do mësojmë të menaxhojmë me emocionet, po aha. Sa më shumë shko, aq më shumë prekesh dhe sigurisht që është një vlerësim I jashtëzakonshëm. Do t'i kthehemi filmit pak më vonë, por fillimisht dua që edhe me ty të ndaj disa momente, jo aq fotot se sa reagimi ndaj fotove. Regjia, kolegu im Landi, me siguri do të të mbaj ty një portret shumë të ngushtë, jam I bindur, sepse, shiko, këtu jemi në Korçë. Jemi në Korçën time, Adi, edhe jam rritur në atë qytet. Jam rritur me shumë dashuri, kam qenë një fëmijë shumë I shëndosh, kam lindur 4,8 kg, këtë 5 kilshi, dhe isha puftja I lagjes, edhe më merin dhe më përkëdhelin gjithë, dhe më kanë rrit me shumë dashuri, jo vetëm prindrit, por edhe komshin, në më tëmë. Kaloj nga një dorë në tjetër. Këtë do tjetë baba jytë? Jo, kë është një komshi, okay. Një që nuk jeton më në atë kohë, në më tëmë, Edhe prandaj po them që është atmosfera shumë në të gjithë katet e pallatit njëherë këtu madje mbaj mend një herë që 2 vjeç më kanë thënë që kam humbur mbante një grua sigurisht që më çoi diku po thoshte malini edhe ca ditë se dua ta ha këtë kam qenë po dhe grinda vetë në fakt po është sot e njëjta Korçë për ty domethënë ka aty një konstante që nuk ndryshon besoj që po është qyteti që bën diferencën, së fund mi isha me filmin, jam shumë I lumtur që Korça ka ndryshu shumë pak, mentaliteti, puna, njerëzit, seriositeti, bashkëpunimi, është në nivele siprore dhe jam shumë I lumtur për këtë. Do më dhënë, këta janë prindrit edhe të mund budinës, tash? Po, po, këta janë prindrit. Edhe këtu jemi... Këtu jemi në qëndër, jo? Nuk e disë ku jemi. Apo në agencija. Në agencija. Në agencija. Ajo ishte baba im, Janaqi, dhe Leta. Të dy më kanë rritur me babi njerë, ka qenë për mua që një të mërshëm. Deri sa u bërë 20 vjeç, thoshe, për lerin I më fosh, një në qkini me fosh. Nuk më bërtiti kur. Ka qenë ndryshe me ty raport me të tjerët në familje? Besoj që po, besoj që po. Më ka dashur më shumë se tjerët, më ka përkëdhel pa fund, më ka rrit me një autoritet jashtëzakonshëm, më ka bërtit kur. Ma dje, njëherë më mori 5 vjeç më qojnë malin e thatë dhe më tha shtype këtë, shtypa unë, shpërtheu mali dhe unë ja tregojnë shokve që odha malin erë, ata më thushë digjenë, po jore unë odha dhe kjo më formoj një loj vetë sigurie, do më thëna I ma nëziti këtë vetë sigurie. Shkëm një foto tjetër. Këtu... Jam me qunat e lagjes, kur kemi qenë, do me thëmë, 12-13 vjeqë, unë jam një pasionant I shahut, që në klasën e 3 shkova në një kurs shahu. Kush është kush nga këta? Këta janë diku 14 vjeqarë. Pa, pa. Nuk janë si 14 vjeqarët me thika sot. Prandaj, po thëmë, ne kemi që ne bënim kampionat shahu, të shkalla jonë, është Turi, Angeli, Kastrioti që nuk jeton më fatkesisht, edhe unë aty që bëjmë e dorë, e kam bërë kastile, kam qënë teatral që I vogël e guton, doja t'i jepja fotos një ton, dhe bënim kampionat shau, dhe unë nga dëshira e madhe që I kisha për shau, I detyruja gjithë se kishtet që zdonim në lujtë. E I thosha, post të rafa me 4 levizje, prishet kampionat. Ajo që më ka përqit më për shtypje në atë kohë, nuk ka ndodhur me mua, për arsye që si jam në gjëndet I kuptoj tani, por... Fëmi, në kuptimin, okej, djaloshër, diku 13, 14, 15, po, janë me gjaketa. Mua kjo më ka përgjit më përshtypje në Shqipëri. Ajo gjakete ime ka qenë e këtë me një 3 herë. Ja, për qështë. Dheri ke 3 shi I kemi pas të gjitha. Unë kam pas vesh të djalit halës. Më pasi ishte eronitur, bërë, copë, copë. S'kishtë mundësi tjera, do me thëmë, po në dhe I qepnim nga kostume që kishte babi, se ju shte ushtarak dhe kishte I qikë më shumë se tjera, dhe po, ku di unë, nga daja që ka qenë policë, dhe I merënim ato gjakete që se përdorin më, dhe I riqepnim me I riqepnim pa funësi. Shkojmë në një tjetër fotot, si është puna nga fotot, gjuna që në shien, më nuk janë në mod fotot, mund të kuptoj shumë nga elementet e një njeriu, jo si që aji I prezentohet njeriu një moment saktuar. Këtu ju jeni pa dyshim më të rritur, seriozisht. Po, këtu jemi, unë jam, kam qenë Polikums. Polikumi 7-9 dori, ka qenë një nga shkollat më liberale, po dhe më të forta njëkosisht, ka pas profesorët mendoj më të pregatitur,
ka pas figurat më dhaja, nuk kam qenë i nëzënës excellent, kam qenë shumë soja. Unë shumë shumë e gjallëruar fizionomia. Artan Kristo, që është jeton në Paris dhe është kryeredaktori i gazetës Intervista, dhe Miran Selenica, një miku im shumë i ngushtë, që jeton në Amerikë, u bën vite që nuk kemi kontakt, por që me të kam darë shumë gjëra, pa fundësirë. Shko, aty ka ndodhur realisht një komunikim, apo ajo ka qenë staged për foton? Jo, s'ka qenë staged, ndikush na ka marrë, nuk e di pse është bërë kjo foto, më thënë drejtën, kam dhe një tjetër me Agron Silishin, me një mikun tim po prapë të klasës, po na kanë nxjerrë dhe... Në cilin vit? Për cilin vit bëhet fjalë? Do të jetë 80-ta, pak a shumë 80, 81-shi, diçka e këtij lloji, domethënë kemi. Po Polikumi ka qenë, thash, ka qenë një shkollë shumë me shumë kërkesa, po njëkohësisht dhe liberale. Aty flisnim ne, nuk kishim. Tani un kam qenë. Ai diçka ndjesie ka marrur nga kjo foto? Nuk ka lidhje fare me yllin e kuq që ka ai dhe as duhet t'ia di fare. Pa. Kjo më ka sjell, nuk e di pse, një fragment, pasazh, fotografim të filmit Vietnam me aktorin e famshëm. Po, humoristin që pastaj që bënte radio. Po. Po, ke shumë drejt, në fakt, është po njëta atmosferë. Ushtrit janë të çuditshme se ngjajnë. Unë kam qenë ushtar, sepse nuk e nxorra mesataren për të vazhduar shkollën e lartë, e ripërsërita gjimnazin, për një arsye se marksizmi, nga që pata një konflikt. Ndjes që unë nuk e kuptoj kush je ti këtu. Atëre, unë duhet nga e majta, ne që jemi përballë nga e majta, jam i pari, i dyti, i treti, me atë dorën që kanë vënë ke i shoku im aty, ke Luli. Me një serioziteti ke ti, me kapelen, duke parë në një drejtim relativisht tjetër? Kjo është dita që ne jemi liruar nga ushtria. Ne kemi bërë librash në majtë një mali, në zgarë, atje, vitin e parë, se vitin e dytë erdha në Tiranë, pastaj. Dhe këtu, kjo është dita e lirimit. Kjo është një shpartalim tipik i lirimit. Absolutisht. Dhe, po ushtria ka vendosur shumë në personalitetin tim, se ka qenë një nga gjërat më të vështira. Për mua, tre gjëra janë të vështira. Është ushtria një, emigracioni dy dhe marrëdhëniet e punës tre. Aty njeriu zbërthehet se... Për të treja duhet të marrë një vendim. Duhet të marrë një mendim në raport me... Dhe me që jemi këtu tek ushtria. Pse, çfarë ndodh? Ka një lloj prove, zjari, karakteri njerëzor, pa tjetër, mendoj që mund të përballohet që kaq herët? Pa diskutim që ka një, duhet të përballonim në atë kohë, se në bënim një stërvitje reale, shumë të fort, mund të bënim, për shumë, gjatë muajt një 4-5 alarme në mes natës. Po gjithë personalitetet njerëzore, se sot si regjizor, si artist, si njeri që ti kryon një realitet nga një hiqmos gjë, pra, po këtu brënda, edhe në këtë fotografi, nuk ma do mëndet që këta janë gjithë personalitetet perfekte, ata janë të shkërqyër dhe kapelen, po aty në këtë piktur më të madhe, që ka 1 milion o 2 milion vetë, qoftë edhe brënda një grupi, aty brënda janë arrivistët, egoistët, gjelozët, gënjeshtarët, bigjosqinjt, si më thënë, djemë të mirë, njerëz të dashur, whatever. Po unë kam pas një pozicion drejtues në ushtri, kam qenë edhe komandant, po kam qenë edhe sekretar i nje në atë kohë që vini, nga që vija dhe nga një familje pak më këshu, dhe kisha një pozicion më ndryshe, dhe më respektonin dhe më donin dhe i doja i ashtë zemërin shumë. Ku jemi këtu? Jemi në grevën e Uris, Sadi, në grevën e Uris që...